Nuk ka shumë informacion lidhur me shoqërinë shqiptare Kajo për prodhimin dhe tregtimin e armëve, municioneve, pajisjeve dhe teknologjive ushtarake. Një projektliq i maj të këtij viti synoi të riaktivizonte përmes investimeve për zhvilluar industrinë pikërisht një shoqëri shqiptare. Ministri Peleshi njoftoi atëherë projektligjin për krijimin e shoqërisë shtetërore për prodhimin dhe tregtimin e armëve, municioneve, pajisjeve dhe teknologjive ushtarake, që kishte për qëllim të shërbente si akt themelimi për shoqërinë Kajo SH. Por në 6 qershor, Ministri i Mbrojtjes ka publikuar një tjetër projektliq me titull për rregullimin e prodhimit, tregtimit, kërkimit dhe zhvillimit të armëve, municioneve, pajisjeve dhe teknologjive ushtarake. Projekti i ri nuk shoqërohet me relacion shpjegues, por në nenet e tij mësohet se ka për qëllim të rregullojë industrinë e prodhimit, kërkimit dhe zhvillimit të armëve, municioneve, pajisjeve dhe teknologjive ushtarake, si dhe tregtimin e tyre me qëllim fuqizimin dhe rritjen e kapaciteteve ushtarake nëpërmjet sigurimit të armëve, teknologjive dhe pajisjeve ushtarake për forcat e armatosura ose strukturat e tjera të sigurisë përdorin ato. Ministria përgjegjëse për mbrojtjen është kujdesur të tregojë se ky ligj ka për qëllim dhe rregullimin e veprimtarisë të gjithë subjekteve që brenda këtyre fushave zhvillojnë aktivitet ekonomik në territorin e Republikës së Kipris. Kjo arrihet sipas projektit nëpërmjet krijimit dhe funksionimit të autoritetit rregullator të industrisë ushtarake të mbrojtjes. Shqipëria ka trashëguar nga e kaluara një industri ushtarake e cila sot nuk ushtron veprimtarinë e saj dhe si rëdoi në punë të përgjigjet kërkesave të forcave tona të armatosura dhe prej vitesh këto kërkesa dhe nevoja plotësohen në tregun ndërkombëtar. Mësohet jo zyrtarisht se disa shtete mike kanë kërkuar të investojnë në Shqipëri më njëherë pas riaktivizimit të industrisë, dhe se një grup inxhinierësh të njohur shqiptar kanë ndërmarrë një studim për rivendosjen në punë të industrisë shqiptare të prodhimit të armëve dhe municioneve.